sopravvivere, poco sto cielo bruciato, c'è cielo regista, c'è già questo, there in a little muay covid, che è vero che siamo shumë gratë në mënyrë që përballojmë sezonin e verë. Sot është një ditë e veçantë për ne, e para për të bërë një bilancë në kuadër të gjithë planit veprimit të strategjisë kombëtare të durimit të gjakut, për mbi të gjitha edhe një ditë ku ne do të hapim dhe do të çelim prapë fushatën për durimin e gjakut, një fushatë e cila është tashmë bërë një traditë e përvitshme për të shtuar rezervat të besimit pra e gjakut të duruar në qendrën kombëtare të durimit të gjakut, një rezervë e cila është e nevojshme për të përballuar sezonin veror, i cili është gjithmonë një sezon që ka hasur pra vështirësi për sa i përket durimeve vullnetare të gjakut. Ne kemi kaluar një periudhë jo të lehtë, një vit sfidues, vitin e pandemisë, ku edhe pse ishte një vit sfidues, edhe pse ishte një vit jo i lehtë për të gjithë ne ja kemi dalë për të siguruar nevojat më gjatë për të gjithë ata të cilët kanë pasur nevojë. Qoftë për sa i përket personave të cilët vuajnë nga sëmundje të ndryshme të hemoglobinopative, dhe qoftë për sa i përket atyre personave të cilët kanë patologji të tjera. Por ajo çfarë është e rëndësishme është në këto 4 muaj të parë të këtij viti ne kemi arritur nivelet e 2019-s, pra ku është viti më i mirë historik për sa i përket durimeve vullnetare të gjakut. Dhe ne do të vijojmë të punojmë me të njëjtin intensitet, duke rritur, duke zgjeruar pra të gjithë zinxhirin e dhuruesve vullnetar dhe për të siguruar rezervat e mjaftueshme të gjakut për të gjithë ata të cilët kanë nevojë. Unë sot jam këtu bashkë me stafin e Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, të qendrave tona shëndetësore, të cilët janë gjithmonë të parët kur flitet për të dhënë diçka nga vetja, sepse pjesë punës tyre apo misioni tyre kanë solidaritetin me ata të cilët kanë më shumë nevojë, dhe dua që t'i falenderoj, por ndërkohë të ftoj të gjithë ata të cilët janë dhurues vullnetar dhe që kanë hyrë në zinxhirin e dhuruesve, por edhe qytetarë të tjerë për të bërë pjesë e kësaj fushate e cila do të jetë me intensitet në këtë muaj për të siguruar rezervat e mjaftueshme për gjakun.